U rikthyem në studion e kontaktit, ku sonte të oftuar kemi Mazlum Baraliun, ish kryeshef ekzekutiv i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe njëherësh profesor i së drejtës kushtetuese, me të cilin do të flasim për zgjedhjet në komunën e Drenasit. Mirë se vini, zoti Baraliu. Mirë se u gjej. Sa ka ndikuar shpallja e zgjedhjeve në komunën e Drenasit që të krijohet një farë klime zgjedhore në mbar vendin? Po sigurisht se ka ndikimin në masë dhe gamë të dorë. Njërë në anë, për arsysë, është një proces zëdhorë në një komune, e cila është sigurisht njëra nga komunat tjera transishme të Kosovës, në një rajon që është po ashtu karakteristik të pakten në bazë të zgjedhjeve të gjertanishme, po edhe për shkak se është një test, do të thosha, ose një sondazh për gjitha subjektet politike të cilat garojnë në këtë garë zgjedhore në atë komunë, që të shohin pozicionin e tyre, të shohin gjasat e tyre për zgjedhjet e ardhshme që do të jenë zgjedhjet lokale, po eventualisht edhe zgjedhjet nacionale që mund të mbahen në të njëjtën kohë, ose eventualisht para kohës, pas kohës e zgjedhjes lokale. Pra është një test i përgjithshëm për të gjithë dhe është një rast i mirë për të parë se çka ka ndryshuar eventualisht nga zgjedhjet e fundit lokale dhe nga zgjedhjet e fundit nacionale, por në këtë rast, me që është fjala për një komunë, parësisht për zgjedhjet lokale, për të parë, po them, orientimet dhe gjendjen, statusin, pozitën, se ku janë apo ku mund të jenë në zgjedhjet që po them do të vinë të ardhmen, qofshin ato të nivelit lokal ose ato të nivelit qendror. Procesës zgjedhore në të kaluarën në komunën e Drenasit gjithmonë janë përcjellur me shumë parregullsi. Sa mund të evitohen tani ato probleme? Po, mbështetur në fillesat e para fushatës dhe sidomos të fushatës së sotme, ka indikacione që do të jetë një fushatë mjaft, do të thosha, aktive dhe kontradiktore, ndoshta në kuptimin e atyre që proceseve që mund të ndodhin brenda, flasë brenda procesit zgjedhor, sepse është një proces karakteristik që përcillet edhe me traditën, pra kontakti me elektoratin nuk bëhet vetëm në vende publike, publike klasike, në kuptimin e institucioneve, sallat të ndryshme të shkollave, hotele e tjera, por edhe në ambiente tradicionale të mbyllura, ku testohet përmes bisedes, apo jo, testohet bindja dhe gjendja, disponimi e elektoratit, segmente caktuara në fshatra dhe në qytet të vetë Drenasit. Pra, kemi një situatë që është specifike dhe mendoj që nuk do duhej në shekullin 21, pas kaq këtyre zgjedhjeve në Kosovë, ku kemi dhënë provimin shumë herë për kundër gabimeve që janë bërë, gjithsesi, me gjithate proceset kryesore elektorale, qofshin nivelin lokal ose atë qendror, Kosova ka dhënë provimin në një masë të konsiderueshëm, provimin demokratik, do të thosha dhe ato zgjedhje janë pranuar si demokratike, si korrekte dhe si të drejta e të rregullta. Do duhej që në këtë komunë kushdo që të garojë në mënyrë korrekte, fair dhe demokratike dhe ta testojë edhe veten, edhe disponimin e votuesve dhe ta pranojë atë epilog, atë verdikt të votuesve. Dhe ai që meriton qoftë në rundin e parë ose në atë të balotazhit, të pas një shqetësim do duhet dhe pas një kundërvenje, pas një hatërmbetje të pranohet rezultati, i cili do duhet ishte, po thëmë, frymën e këtyre parametra që përmenda, dhe që të shkohet më të tjene përgaditjet, kujdo, qka do që i ndodhë nga këto subjekte që garojnë atje, që të jenë më aktive, sepse fatkeqësisht aktiviteti kryesisht i subjekte politike në dallimet vogla, është vetëm në proceset elektorale ose para tyre, dhe jo dhe gjatë gjithë mandatit, qoftë kur flasin për zgjedhjet lokale, qoftë për ato qendrore, kështu që kontakti i vazhdueshëm, komunikimi me elektoratin, është i rëndësishëm nëse ai ndërpritet, sigurisht që mund të ketë edhe vakume, mund të ketë edhe pakënaqësi dhe mund të ketë, themi, edhe ndryshime gjithsesi të papritura. Profesor, kohëve të fundit po flitet shumë për zgjedhje të parakoshme. Ju njëherësh keni qenë edhe ish kryeshef ekzekutiv i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sa besoni që KQZ-ja është e gatshme për zgjedhjet parakoshme? Po, KQZ-ja do duhet të ishte në bazë të kushtetutës dhe ligjit për zgjedhjet, edhe atij qendror edhe atij lokal,
rregullave të saj që ka rregullat e komisionit që janë të tipra, që janë akte nënligjore, por orientuese dhe zbatuese të gjitha proceseve dhe operacione elektorale, cilën do nivel do duhet të ishte dhe është detyruar që të jetë pra e gatshme që brenda 45 ditësh në çdo moment kur momenti politik ose forcat politike vendosin që të mbahen zgjedhjet, qofshin të rregullt parakoshme, sepse të rregullat janë të caktuar, por qofshin të jashtëzakonshme ose të parakoshme, ai komision do duhet të ishte i gatshëm që bashkë me sekretariatin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të ishin të gatshëm të dy këto subjekte organizative dhe funksionale që t'i bëjnë zgjedhjet. Por se sa do të jenë të gatshëm është çështje që ata duhet të japin përgjigje. Por nëse ndodh të kemi dy palë zgjedhje njëkohësisht, cilat mund të jenë kapacitetet e KQZ-s? Po, nuk do duhet të kishte problem, përkundrazi, do të ishin edhe më ekonomike dhe do të ishin të mundshme për arsye se të njëjtat operacione parafërsisht të bëhen respektivisht përgatitje, pra operacionale bëhen edhe për ato zgjedhje dhe për këto zgjedhje, rregullat janë të njëjta dhe për më tepër unë mendoj që do të ishte më mirë që nëse ndodh një konsensus ose gatishmëri politike ose domosdoshmë punuese qoftë edhe politike, momentit politik që të mbahen këto zgjedhje të njëjtën kohë, atëherë mendoj që do të ishte në aspektin e racionalizimit edhe të buxhetit, po edhe të kohës, edhe një sondazhi që do të duhej dhe një verifikimi që do duhej ta bënin edhe në nivel qendror dhe në nivel lokal të gjitha subjektet politike për të parë pas gjitha këtyre lëvizjeve, këtyre proceseve që nuk ishin shumë të qeta dhe nuk ishin shumë demokratike, pra ta provojnë veten dhe ta riprovojnë në mënyrë që ta shohin se ku janë dhe çfarë ka ndodhur në elektoratin e tyre në këtë mesko, prej zgjedhjeve të fundit, qofshin atyre qendrore ose nacionale, qofshin atyre lokale dhe pastaj për të ridimensionuar, për të riorganizuar dhe për të përgatitur më seriozisht në çastin ndaj elektoratit, po dhe të problemeve të cilat janë jashtëzakonisht të mprehta dhe po bëhen gjithnjë më të mprehta, edhe ato sociale dhe ekonomike, po edhe proceset politike nuk po shkojnë trendeve të dëshëruara në dobi të shtetit të Kosovës dhe themi imazhit të Kosovës. Të gjitha këto do duhet të ishin leksion për secilin subjekt politik, në mënyrë që të shohin veten ku janë, por edhe nga aspekti efikasitetit dhe efektivitetit, edhe buxhetor, financiar, edhe politik, nuk do të ishte ndonjë problem, mendoj unë, përkundrazi, që zgjedhjet të mbahen në njëjtën kohë edhe ato të nivelit lokal edhe ato të nivelit qendror. Flasim pak edhe për reformën zgjedhore, si e keni parë iniciativën e presidentit Hashim Thaçi për reformën zgjedhore. Po çdo iniciativë, është thënë edhe herave të tjera, është e mirë se ardh kur ka qëllimin e mirë për avancimin e proceseve, në këtë rast të reformës elektorale. Kjo iniciativë është paksa e përzdytur, do të thosha, në mos edhe e vonuar, për arsye se dihet para disa vitesh pas një marrëveshje politike të tre subjekte politike në parlament, e cila marrëveshje pastaj u shndrua dhe në akt juridik, në rezolutë të kuvendit, janë marrë vesh këto subjekte që të bëhet një reformë edhe sa i përket gjitha ligjeve që kemi në fuqi dhe akte nënligjore elektorale, për të bërë një kod zgjedhor dhe një reformë zgjedhore të mirë fillt, dhe një reformë sa i përket kushtetuese, pra sa i përket zgjedhjes në mënyrë tjetër të drejtë për drejtë të presidentit të Republikës. Lidhur me këtë dhe në këtë funksion janë formuar atëherë dhe mandatuar dy komisione parlamentare që ta bëjnë punën e tyre, ato e kanë kryer punën e tyre. Në vazhdimisht po them në konsultime dhe bashkëveprim me ekspertët, me shoqinë civile, me forcat politike, dhe unë mendoj që një punë e mirë është bërë atëherë, duke i ditur rezultatet e kësaj përpjekje për një reformë, po flasim tash për reformën elektorale, dhe pastaj produkti final kur është përcjellur të krerët e subjekte politike, pra të klasa politike e atëhershme, ata nuk ishin nga dëshmëri që dhe vullnet politik që të miratohen gjitha ato ndryshime, propozime të tjera që ishin edhe me ndihmesën e faktorit ndërkombëtar në kuptimin e ekspertizës profesionale, dhe me që atëherë ka qenë gati s'ka nevojë për një pako të re. Dhe në qëse ka diçka të re në segmentet caktuar, ato do të mund të futëshin në kuadrët e asaj pako dhe
jo për dy javë as për dy muaj, por për një kohë pak më të gjatë, do duhej që të kishte një gatishmëri dhe një konsensus gjithë subjektet politike. Këto dhe doja Dilja, sa mund të bëhet reforma pa prezencën e partive opozitare? Ajo dhe mund të bëhet kur në parlamentet ndryshme, në republikat parlamentare, subjektet e caktuar politike ka numrat, si që thuhet, pra ka numrin më të madh për të vendosur, në bazë kushtetutës, por nuk është demokratike. Dhe jotëm që nuk mund të jetë dhe nuk mund të trajtohet si demokratike, por nuk do duhet trajtohet si korekte dhe as e pranushme. Kurdo herë që të tilla reforma transishme, jashtëzakonisht transishme dhe vitale për rjedhat politike dhe qeverisë në një vend, të bëhen segmentarisht. Pra edhe me shumicë votash nuk mjaftohet. Do duhej domosdoshmërisht në çdo vend normal, aq më tepër demokratik i pretenduar, do duhej që edhe opozita dhe jo vetëm opozita, por të gjitha segmentet e shoqërisë, pra të një shoqërie, vota akademike, gjithsesi shoqëria civile, opozita, pozita, bashkarisht, për një kohë të caktuar me dialog konstruktiv, racional dhe demokratik, të përmbylleshin proceset e caktuar në këtë rast reforma dhe të përmbylleshin ndryshimet që mund të jenë gjithsesi pozitive, sepse çdo ndryshim kur ka një konsensus të gjerë me bazë popullin, patjetër që duhet paraqes një përmbajtje dhe një substancë më të mirë, më të avancuar, më demokratike, më të dobishme për qytetarin dhe për shtetin. Por ja që kjo vështirë po na ndodh fatkeqësisht këto vitet e fundit dhe nuk është lajm i mirë dhe nuk është shenjë mirë sepse për disa probleme, ndonëse ato probleme nuk kishin përfundime të mira, po flas për bisedat në Rambouillet dhe ato në Vienë, megjithatë kishte një konsensus dhe përgjegjësia ndahej nga të gjithë, pozitë dhe opozitë. Dhe ato u përmbyllën disi ato procese, ndonë se jo si duhet dhe jo sa duhet ndobin ton, po ndamin ton, tashmë prej asaj kohë ne fatkeqësisht nuk po arrim që të krijojmë energji e sinergji. Po me gjithat, profesor, i patëm disa propozime nga Tryeza për iniciativën e reformës zgjedhore. Do thot, LDK-ja propozoi që të heqet balotazhi, disa parti tjera që tullet pragu zgjedhor, e presidenti tha që presidenti duhet zgjidhet nga populli. Si keni parë ju këto propozime? Unë kam thënë edhe ma herët që propozimet si tila janë të mira dhe dobishme, por naturisht do duhet ta kishin konsensusin për pëlqimin e të gjithëve, se dhe ato partite vogla që jo vetëm nuk janë të shumicës shqiptare, po dhe të pakicave tjera, do duhet pyteshin. Do duhet të respektoj mendimi tyre dhe me nga dalë dhe në thelësi e gjërësi të analizohi dhe sintetizohi çdo gjë, në njërë që të mere mendimi se cilit, dhe të gjinde zgjidhja me mirë konsensual. Janë ato propozime gjithsesi të mira disa prej tyre, por janë disa që mund të jenë edhe kontradiktore në brendin e tyre, sepse në qovë se propozohet zvoglimi i antarëve të parlamentit nga 120, e në anën tjetër të propozohet edhe me dy të tjerë nga disa minoritete që në fakt nuk e kanë numrin dhe përqinë e tyre me gjithë respektin dhe e tyre njerëzë si qytetarë tanë, maksimalë, atëherë, diçka nuk funksionon në brëndin e këtyre propozime. Ka diçka kontradiktore, pra ndaj do duhet mirë edhe presidenca, kur të bëj të tila propozime të analizoheshin nga ekspertët e duhur, nga profesioniste që ka presidenca dhe jashtë saj, në njërë që gjërat të kulloheshin dhe proponoheshin mirë, dhe pastaj të veshin tavolin. Për ndryshe saj përket zgjedhës drejt për drejt, që ju është trut në pytjen e jujtë presidentit, ajo është përpunuar atëherë. Është përpunuar jo vetëm propozimi kushtetues, madje mendime ndërkombëtare, të vulosur, bile edhe të imponuar në një mas, por edhe nga jo vendore dhe është përveç ndryshime kushtetuese, po them është përgatit edhe një ligj për presidentin, me cilin është para pa çdo gjë, se si do duhej të çfarë kompetenca të kishte dhe në çfarë mënyre procedura cila do të ishin të zgjedhës drejt për drejt me që ajo formë e zgjedhjes presidentit është diçka që bën në një shmangje nga rregullat parlamentare të një republike parlamentare, po ja që ajo atëherë nuk u pranua, po mund të merrej materiale sepse është i plot dhe nuk ka çka të punohet, sepse të gjithë fillimisht kanë pasur përfaqësues të gjitha subjektet politike në ato dy komisione dhe kanë qenë përfaqësues të shoqërisë civile, të botës akademike dhe në një mënyrë në formë konsensuale, profesionale dhe me një kohë të dëshëruar, do të thosha dhe të mjaftuar ndoshta, është punuar aty gati 2 vite dhe e kanë në tavolinë.
nuk ka nevojë që të përsëriten gjërat dhe të rishkruhen në rit propunohen kur ka një konsensus. Ai konsensus paraqet gatishmërinë dhe themon pjekurinë edhe politike, edhe substanciale të një produkti të caktuar politik, në këtë rast produktin e reformës, i cili është pranuar dhe miratuar nga shumica, prandaj nuk do të kishte nevojë që përsëriten gjëra me iniciativat e tjera të cilat në sens nuk ndryshojnë nga ato të para. Prandaj po them, mirë është që ka iniciativa dhe duhet të kishte iniciativa, por ato iniciativa do duhet të ishin paraprakisht të konsultuara me të tjerët në mënyrë që kur të dalin në suprinë, kur dalin si përfaqe dhe në tryez, të jenë të pranuara dhe të elaboruar nga të gjithë, për ndryshe nuk e kanë kuptimin dhe as efektin e tyre. Zoti Baraliun, të falenderoj shumë për intervistën. I lutem. E një shikues të ndëruar, shkoputemi për pak qaste me një blog të shkurtër marketingu e më pas rikthehemi në studio me pjesën e dytë të emisionit.